Në një monografi klasike ku harmonizohet autobiografia dhe krijimtaria muzikore, e zhvilluar pas luftës së dytë botërore, etnomuzikologu Vasil Tole, sjell Çezaden të plot, e konsideron më të rëndësishmin kompozitor shqiptar, ndërsa krijimtarinë e tij më të individualizuarën të shekullit të 20, që arriti të shmangej ideologjisë komuniste. Ka gjëra mjaft interesante pasi jeta dhe biografia e familjes së Zadejës, e Shkodrës, në mënyrë të veçantë, e kontributeve të franceskanëve në muzikë, me studimet e ti në Santa Sicilia në Itali. Ka qenë të njëjtën klasë që studion për tronë me Ennio Morricone. Apo, për të thëmë faktet të tjera, në bas studimeve në Bashkimin Sovjetik, ishte shumë familjar me, le të themi, me plejadën e kompozitorëve që bën histori në muzikën botërore, si Shostakovich, Prokofievi, Açaturiani. Apo për të vazhduar me kontributet e tia si themelusi i katedrës së kompozicionit në konservatorin e sapo krijuar Tiranës, apo drejtuesi i parë artistik i ansamblit kombëtar dhe themelusi këngëve dhe valleve popullore. Pra ka një informacion që mund të josh lexuesin e zakonshëm, lexuesin profesional dhe në lloj kuptimi pa dallimoshe. Një shekull më pas, Drejtoria e Përgjithshme e Arkivave sjell përmes 136 dokumentesh kronologjinë e ngjarjeve nga përgatitjet tek diskutimet që çuan në mbajtjen e Kongresit të Beratit dhe shpalljes së autoqefalisë së Kishës Ortodokse. Gjatë luftës së parë botërore, gjithë peshkopët, të cilët ishin grek, ishin dëbuar nga Shqipëria për arsye krejt të ndryshme. Dhe në këtë formë ishin krijuar rrethana që duhet që të zëvendësoheshin peshkopët në vend. Në këtë moment, klerik patriot shqiptar, duke nisur nga Visarion Gjuvani, Fanoli e të tjerë me radhë, kishin marrë përsipër që të drejtonin Grigjën në mungesë të peshkopëve. Dhe në këtë situatë, ata së bashku me shtetin shqiptar zhvilluan disa përçapje për të krijuar dhe një kishë autoqefale, e cila do të shkëputej përfundimisht nga patriarkana ekumenike. Është shumë interesant fakti se kur është bërë shpallja autoqefalisë. Pala shqiptare ishte gjithmonë në pritje të zhvillimeve politike. Një Greqi e cila ishte shumë e fortë mundet të krijonte probleme në shtetin shqiptar. Kështu që u prit që të zgjidhej çështja kufive, u prit që të zgjidheshin çështja pra e kontrollit të qeverisë së Tiranës në të gjithë shtetin shqiptar dhe mbi gjitha u prit që të shiheshin zhvillimet e luftës greko-turke që po zhvilloheshin gjatë kësaj periudhe. Kemi telegramet e kohës që kryeministri shqiptar thotë që ne duhet të presim dhe të vendosim mbi thirrjen e Kongresit në momentin që Greqia do të jetë dobët dhe përkon data fikse e nisjes së Kongresit me ditën që Greqia mundet në luftën greko-turke. Dhe Kongresi i Beratit zhvillohet në arsyetimet e dogmatike dhe të rregullave krishtare që çon Visarion Gjuvani, por me një përbërje shumë të madhe fanolistës të cilët kishin fituar, kishin triumfuar në zgjedhje në këtë betejë të brendshme. Me të njëjtët personazhe si tek 24 ditë në rrjetën e Merimangës, vjen në Shqip nga Migena Sejdini, libri i dytë i Kajpanen, Në të mirë e në të keq, plot mesazhe dhe aventura, përmes ilustrimeve një dialogu të pasur, një Merimangë dhe një miz, Mangu dhe Bizu, u mësojnë vogëlushve më shumë për miqësinë, bashkëpunimin e botën e kafshëve. Në këtë librin e dytë, ne shohim se sa e rëndësishme është që njerëzit të bëhen bashkë nëpërmjet këtyre dy personazheve dhe të ndihmojnë të gjithë ata që i rrethojnë. Ky është mesazhi kyçor që njerëzit ta duan një çik më shumë njëri tjetrin dhe të bëjnë më shumë për njëri tjetrin. Është shumë interesante mënyra se si Kajpane këtë mesazh kaq të madh e sjell përmes këtyre dy personazheve. Librat e Kajpanes kanë një rëndësi të veçantë, jo vetëm për mesazhet që përcjellin, por kanë edhe element edukativ. Njëkohësisht, nëse fëmijët lexojnë librat e Kajpanes, marrin dhe informacione nga bota e kafshëve. Ka dhe shumë element gazmor, situata humoristike që e bën akoma dhe më tërheqës librin për fëmijët, dhe veçanërisht për atë grup moshe.